rajes Goran Rakić ka përmendur borxhe të mëdha financiare që ish lideri Srpskas i ka krye terroristit Milan Radojčić. A ka një luftë të fortë mes ish eksponentëve politik të listës serbe? Sa ka gjasa që të përsëritet skenari i vrasjes së Oliver Ivanovićit? Krejt këtë do e diskutojmë në këtë blok të tretë me një intervistë me Boban Bogdanović. Por në fillim të kësaj bisede, me qenë se në të kaluarën, zotri Bogdanović e këshim pasur në lindë drejt për drejt, por atër kishte zgjedhur të mos dilte me fytyrë. Më duhet që të marë konfirmimin nga ai nëse kësaj radhe ka vendosur që të paraqitet me identitetin e tij. Zotri Bogdanović, mund ma konfirmoni se doni të dilni me figurë? Po, mund të jem në transmitim dhe ju do të jeni televizioni i parë që thuja pas një viti mund të paraqes edhe fytyrën time do të tëtë. Në regullë nderuar, atëre vetëm nduaj autorizimi nga ana juaj dhe tani më sapo e kemi shfaqur fytyrën tuaj edhe për shikuesit tanë. Por, zotri Bogdanović, do të filloj me ato pytje të cilat edhe i thamë qysh të fillim kësa interviste. Apo fillon një luft mes ish eksponentve të politikës sërbe, të listës sërbe në fakt, në Kosovë? Unë do të kthehesha një vit prapa, rrëth një vit prapa pra, do të flasë nga dalë, përshka këtë përkëthimit, unë në maj të vitit të kaluar, që disa media kosovare dhe kanë publikuar me rastin e shpalljes se Severna Brigades si organizat terroriste kam kërkuar nga qeveria e Kosovës e në listën e organizatave terroriste të vendosit edhe lista serbe, serbska lista. Ma dje, e kam arsyetuar që shkak për këtë është çështje e momentit kur do të ndodhë një konflikt i armatosur në Kosovë pra sulmi terrorist që e ka udhëhequr Milan Radojčić. Përveç dhe mendje se ka pasur në mediat serbe, që onë gjoja si bashkëpunëtor i qeverisë së Kosovës, kërkoj diçka që për skenën politike serbe nuk janë normale, për fatë të keqë në Kosovë nuk është që ka pasur në një reagim, do të thoja të pritur, dhe pikrisht për këtë arsye, që lista serbe nuk është ndaluar, unë e kuptoj që ka një presion ndërkombëtar që kjo të mos ndodhë, sepse përshka këte presionit nga Beogradi ka qenë shpallur si e vetëmi organizat relevante që prezenton komunitetin sërb, ne kemi përjetuar atë që ka ndodhur me 24 shtator Republika e Kosovës, qenë në një sol terrorist ku polici Afrim Bunjaku e ka humbur jetën dhe në një mënyrë monstruoze dhe kjo që tash po ndodhë me listën serbe dhe që ndodhë konkretisht tash në veri të Kosovës, është fillimi i qerimit të hesapeve, të strukturës,